Gjithtoja... Pra ju po më thoni, a i nuk vë në dyshim që do fitoj, a i do të di, a do të ketë një rezultat të thella apo jo? Sepse a i kërkon të konfirmoj vetën e ti dhe qeverinë e ti, a i nuk kërkon të pranoj para opinionit publik që është në krizë, nuk kërkon të konfirmoj para opinionit publik që ka dështuar, por kërkon të konfirmoj që mund të ketë gabime, por unë do të doja dalë, njerëzit ende besojnë dhe unë jam po aq i pëlqyeshëm sa ditën e parë, pra po aq i besueshëm sa ditën e parë. Kush po ja vë në rrezik këtë kuotën? Ja, po ja vë vetëm dështimi i tij, gjykimin tim. Pra ai realisht me ekonominë, me rendin publik, me korrupsionin, me sundimin e ligjit të Rusi, me gjendjen në universitete, në shkolla, në spitale, kudo ai është larg, shumë larg përqëmërive. Madje ka fusha të tilla si korrupsioni, kur ai është i zhytur plotësisht dhe të pakën propinën e njerëzve. Pra njerëzit mendojnë që kjo është qeveri të mërësisht të korruptuar, më e korruptuar në 32 vite dhe ai e di këtë gjë. Edhe kjo nuk është një gjë e konstruktuar, është diçka që ka padyshim bazë reale. Pra kjo është ajo që rrezikon, ai e di që sado të jetë opozita në një gjendje krize, në luftë, në konflikt, apo sado të mos jetë alternativë, ai e di që njerëzit i farë mënyre do grupohen rreth një gjëje edhe për të dalë përballë asaj që ja shohin si problem që është qeverisja. Pra kjo gjë e shqetëson, se edhe kjo gjë mund të prodhojë një lloj rrokullime, sepse nëse ai do marrë rezultat të ngushtë fitore, do thonë që shiko, pra i ka keq punët, pra po i tundën këmbët. Ai kërkon ti mbajnë me gajret, edhe ti mbajnë me gajret, edhe votuesit, edhe për krasë.